Shkencëtarët e Organizatës Botërore të Shëndetësisë vizituan tregu në Wuhan, ku raportuan rastet e para me COVID-19 një vit më parë. Tregu i kafshëve në qytetin kinez është mbyllur që prej janarit të vitit të kaluar, pasi autoritetet vendase ngritën dyshime se kafshët mund të ishin burimi i shpërthimit të pandemisë. Hetimi ka për qëllim që të zbuloj origjinën e koronavirusit. Ekipi një ditë më parë vizitoi një spital në qytetin qendror të Wuhanit, ku trajtuan pacientët e parë me COVID. Mjekët kishin mbledhur mostra të pacientëve që vuanin nga një pneumonie pa identifikuar në fund të vitit 2019. Ndërsa numri i infektuarve ditor vijon të mbetet i lartë, shumë vende kanë ashpërsuar masat për të parandaluar përhapjen e pandemisë. Nga një urdhër i lëshuar nga qendra amerikane për kontrollin dhe parandalimin e sëmundjeve, thuhet se mbajtja e maskës mbrojtëse do të bëhet e detyruar në transportin publik. Britania, Kanadaja, Franca, Gjermania, Portugalia dhe Republika Çeke janë në mesin e shteteve që kanë ashpërsuar masat kufizuese.